Shumë ditë që i krejtë dhe mi se edhe të një video tjetë në ndryshet i gaming, sa mu konë më gaming, po ka mu konë një monitor i vogël dhe me thonë i kompjuterit ri që e këmë gjerjen që këtu e në kitë pajisjet, që ajo është shtëpiza, që ato tjera ta që janë vjetra, to nuk i përdori, që tu poshtë e këmë gjonë laptopin, po s'poshtë që ku e këmë laptopin, aty e ruj se kam plot dokumente e sene, e ruj. Ta shpo vazhdoj në mas pari e kena mouse pad in gaming qka është. Është Razer, është gaming vish mouse padi. Një USB ku duhet me instalu wireless në më thonë me shtik të në kompjuter dhe me të me lidh me internet. Që kjo është tastatura djem. E kështu që vesh të allot të pështeti dikon testaturën vesh të pështeti dikon ademus. Ok, kështu të pështeti dhe qëllja që kjo kjo e po këtë për a ok, që kjo e pasko. Kështu, sa është të kallë të gjemë dhe performansat, pa është kështu performansat i geni në description një ollo. Qere, asë nuk po një ka. Okej, që të në pelloj në një që të, që të bia. Sa është? Ma usi, nuk është gaming, mos menoni, se këtë doke që gaming nga mo nuk është. Ta hapim. Është kështu ma usi tjerë janë. Kështu të një filo. Okej. Që kjo është shtëpiz, da kini mu që ditë kini me thonë që ishtë sa e vogël. E dhe unë që dita vetë kër e mora. Po, që me bo që dita vetë kër e mora. Që kjo është kontrata jenë tjenë ku e këmbo bledje në kompjuterit. Te let kom të hë. Kisholas ma kini pa një e-mail në sen. Po si të kini pa e bëjë blur. Që kjo kompjuteri është krejt që djemë testatura ma shumë e po ma mirë. Që që shashtë? Që ma usi? Këto është adapteri i këti i farë shtëpizës dhe kabla e rrymës, normal. Këto? Që atje ka më montu djemë. Edhe që kjo është monitori që ka me montu me kompjuter. Mdo këtë se është në full HD, mdo këtë është që kjo monitor nuk e di pa qëta gjemë, nuk e di shumë një vonë. Mdo këtë është full HD, nuk e di gjemë, s'po thëmë njerë kur gjo. Oke, njerë e për nali gjemë laptopin. Laptopin. Njerë për nali vidan e ku ta mund të kompjuterin, ja të regojnë ma shumë. Se s'moj me mund të mini dorë. Oke, shihemi kur ta mund të kompjuterin. Ok, gjem që e ku këfim këtu masi e montova kompjuterin që rikëto dhe drita. Që gjem ku e lash kompjuterin se ndryshe nuk po mund e gjohën tjetër konë. Qyre këtë komplet që është. Po që kjo në gjyrë është të mi vrasit shumë gjem. Nuk e di heq pse, a mos sytë është ka mi vrasit shumë që kjo në gjyrë. Qyre gjem, e më farë vëgaja që për në sojna e ku ma të atyja mo ishe presht pak aty të na pikap në gjyrat keq. Qëre djemë qëfar për Intel-i është, Intel rë kortëm në i7, generata 3, CPU 3.8 GHz, 8 GB RAM, 7.8 GB disable, 64 bit operating system, edhe qëto, qëto është kompjuteri kejt, që kjo djemë, qëto performantët është kini një pa në description, Windows 10 Pro 2019 Microsoft, po unë e ja qesë Windows 10 që në temë që e kam 2022 që e ku marrë. E dhe që shtu t'jam kompleta që kjo mausi. Që dhe testatura,
është super edhe qëton të ashtë dhëna me ndrejshu në gjem. Edhe më sarëni me do like, share, comment, subscribe, tash nuk besoj se ka me pas mo loga në për video. Më sarëni me do like, share, comment, subscribe, shihim video në tjetër edhe tung tung.